Kryeministri Edi Rama paralajmëron ndërprerjen e të gjitha ndërtimeve pa leje në të gjithë territorin e vendit. Kreu i qeverisë gjatë një prononcimi për mediat premtoi përballjen me të gjithë forcën e ligjit për të gjitha ndërtimet pa leje. Ai deklaroi bllokimin e përkohshëm të lejeve në qytetin e Beratit, Gjirokastrës dhe Kryjes, si edhe anulimin e ndërtimit të godinave polifunksionale në plan për të ndërtuar së bashku me xhamin e namazgjas në Tiranë, ndërsa leja e ndërtimit të xhamisë mbetet në fuqi, ashtu siç është vendosur edhe më parë. Pas mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Territorit, Rama bëri një ekspozë të gjithë gjendjes së territorit të vendit. Problematikat e sotme në këtë territor janë të shumëllojshme, ndotje e konsiderueshme e lumenjve, e lagunave dhe e ujrave të bregut, shkarkime të konsiderueshme kanalizimesh në lumenj dhe pastaj në det, shkurtime të ndjeshme të furnizimit me ujë për shkak humbjesh në rrjet, pastaj shpjullzime të jashtëzakonshme për masën e gjelbër pyjore të Shqipërisë. Kreu i qeverisë ka nënvizuar se kemi një tërësi probleme që lidhen edhe me zaptimin e vazhdueshëm të pronës, si rrjedhoje pronësisë së papërcaktuar me tokën, që kërcënon të ardhmen dhe që kanë vendosur në kushte të vështira qendrat ekzistuese urbane. Ne kemi vendosur të bllokojmë çdo zhvillim të ri për sa i takon Beratit, Gjirokastrës dhe Kryjes. Berati dhe Gjirokastra janë pjesë e thesarit trashëgimisë kulturore vetëm shqiptare por botërore. Gjirokastra sot është në listën e kuqe të UNESCO, që do të thotë 18 muaj kohë për të rikthyer në listën e vlerave të trashëgimisë kulturore botërore ose për të dalë përfundimisht jashtë. Kreu i qeverisë ka argumentuar se Ministria e Brendshme ka marrë një rol thelbësor pasi në Shqipëri ndërtimi pa leje përbën vepër penale dhe nga ana tjetër, me ligjin e ri në aksionin që do të fillojë, i cili është i strukturuar ligjërisht, do të ndërhyhet me të gjithë forcën e ligjit dhe nuk do të ketë asnjë kthim pas. Ai premtoi se procesi legalizimeve do të vazhdojë paralelisht, por nuk do të lejohet asnjë tolerim për ndërtimet pa leje.